sot, kuvendi i Shqipërisë. Krahas formulës së përzgjedhjes së anëtarëve të institucionit që do bëjë verifikimin e pastërtisë së figurës së gjyqtarëve dhe prokurorëve, opozita mund të kundërshtojë dhe drejtimin e këtij procesi nga ndërkombëtarët, siç përcaktohet në draftin kushtetues. Kjo u artikulua në parlament nga ish-kryeministri Sali Berisha, pa e sqaruar nëse mendimi i tij ishte personal apo edhe qëndrim zyrtar i opozitës. Të huaj ta vëzhgoj. Po. Plotësisht dakord. S'kam as kundërshtim. Plotësisht i hapur, po ky do të jetë proces shqiptar. Do të jetë proces shqiptar. Deklarata e ish-kryeministrit Berisha u përforcua nga deputetja Josefina Topalli dhe u cilësua nga deputeti i Partisë Socialiste Pandeli Majko si një kusht i shtuar i opozitës për reformën në drejtësi. Absolutisht mbështes atë që tha ish-kryeministri Berisha. Unë nuk do të votoj kurrë, as nuk mund të votoj kurrë. Që në kushtetutën e vendit tim të ketë një nen apo disa nene në të cilat të shkruhet se procese të ndryshme të bëhen nga ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët janë partnerët tonë, janë shtetësit më të madh, pa ndihmën e cilëve as do ishim NATO, as do ishim këtu ku jemi. Por këtë proces duhet ta bëjmë bashkë me ndërkombëtarët. Këtë proces nuk mund ta bëjnë ndërkombëtarët pa shqiptarët, se kjo është një proces shqiptar. U bë një deklarat tjetër, cila nuk ka të bëjë me të vetmin kusht që ka Partia Demokratike për reformën e drejtësisë. U tha që ai mendon, dhe unë shpresoj që vetëm ai mendon, po kam frikë se nuk e mendon vetëm ai. Berisha tha se me këmbgulljen e tij për të zgjedhur në parlament anëtar të institucionit të vettingut, kryeministri Edi Rama zbuloi veten si pengues i vetëm i reformës në drejtësi. Ish-kryeministri Berisha ironizoi Fatmir Xhafën duke e cilësuar si kryetar të Partisë Komuniste të Drejtësisë, çka e detyroi atë që të merrte në mbrojtje draftin që mban firmën e komisionit. Projekt ndryshimet kushtetuese, thot Komisioni Venecias në opinionin final të tij, përmbajnë propozime të qëndrueshme për strukturën e arshme institucionale të gjyqësorit shqiptar. Teksti në tërsi është koherent dhe në përputhje me standardet europiane. Xhafa tha se kapitulli i vettingut ka ardhur i shkruar nga Brukseli dhe Washingtoni, ndaj e cilëson të paprekshëm. Këtë thonë nga mëngjesi deri në darkë edhe partnerët europian, edhe partnerët amerikan. Vendet e rezervuara janë e përkthyera aritmetikisht, që është që të ketë dy vende gati në këshillin, në qeverinë e gjyqësorit, Partia Demokratike, tre vende, Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Pra, kur aty janë edhe Rama, edhe Meta, edhe Basha, nuk u kapka. Kur aty janë 94 vota, apo ka 60 vota Partia Socialiste, kjo kapet. Deklaratat e Xhafës u cilësuan ballo me maska nga nënkryetari i Komisionit të Reformës në Drejtësi, deputeti demokrat Oert Zhulykbashi. Ky komision ka vendosur të bëjë atë që quhet ballo me maska veneciane. Edhe pse ka më shumë se 2 javë që reforma në drejtësi mbetet peng i nenit 88, palët që inkurajojnë vijimin e negociatave në mënyrë që reforma në drejtësi të jetë konsensuale.